يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد Falënderimi takon Allahut Azza wa Jall. Atë e falenderojmë prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet i dërgojna Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes e tij, shokëve të tij dhe krejt muslimanëve që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur musliman, xhamatin të nderuar, para se me hyj në ato temat që kam bë plan me i fol pas Ramazanit, veç deshtja pak të përmendi diçka prej mrekullive të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe në fakt ndërku jemi duke sjell prej mrekullive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që neve të na forcohet imani, bindja dhe dashuria ndaj pejgamberit ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe më herët i kam mbajtur një nan hutbe që flas që kam folë vetëm për mrekullitë e pejgamberit dhe kjo është dieta me radhë. Lusmi Allah në zvetë që tjetë e dobishme për neve dhe për juve. Lufta e Uhudit ka ndodhur pranë kodrës së Uhudit. Dhe ato tek kodra e Uhudit që është një 4 ose 5 kilometra larg xhamisë pejgamberit në Medinë, është kodra e Uhudit. Dhe për ato në atë bede që ndodhi rreth asoj kodre, vdeqën shumë sahabe, shumë shokë pejgamberit. Arriti numri i një 70 shokëve të pejgamberit që ndrotën jetë ato. Prej tyne ishte, prej më të dashurve të pejgamberit a.s. Hamza, loani i islamit. Ishte Hamza që ra dëshmor dhe ra shahid ato. Pas ato kishte të tjerë, ishte Mus'ab ibn Umairi, Abdullah ibn Jahshi, Abdullah ibn Jubairi, Amr ibn al-Jamuhi dhe sahabit më dhajtë të tjerë. Mirë po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tregu që në dinin islam, ato ku vritën njerëzit në betejë, ato varrosen. Dhe pastaj shkon te pejgamberi asë ndërku tek kodra e Uhudit dhe i vizitonte sahabët që kishin ndrujet, që kishin ra dëshmor dhe shahid, shkonte i vizitonte dhe u lutte dhe bënte dua për ta. Ndërsa një ditë prej ditëve kur shkoj atje, ishte me ta, ishte me pejgamberin, ishte Abu Bekri, ishte Omer, ishte Uthmani, me i transmetim tjetër, edhe Aliu, me të transmetimet e tjera, edhe disa prej atyne që janë të përgëzuar në xhenet. Me rëndësi, po e flas me njënën pjesë, ishin këta sahabi, dhe kur hypën në kodrën e Uhudit, hypi pejgamberi alayhis salam, kodrë e madhe është, ka ndoshta një 25 kilometra kështu mos jell, ishte në ta dhe filloi kodra e Uhudit. Kjo që është e ngurt krejt, filloi mudridh, filloi me lëviz, edhe filloi mudridh prej kënaqësisë, prej të mirës, prej qefis dashurisë që pati ndaj pejgamberit dhe këmbës së pejgamberit alësëm që shkelin mbi kodrën e Uhudit. Këtë na tregon në pejgamberin ose tregon Enesi radhiyallahu anhu në një hadith që sjell Imam Buhariu dhe Muslimi, thotë se kur hypi në kodrën e Uhudit, pejgamberi a.s. me ton ishte edhe Abu Bekri edhe Omer edhe Uthmani. Në këtë transmetim ishin kaq, me transmetim tjetër dhe Aliu. Dhe kur hypi filloi kodra e Uhudit mudridh. Dhe dietarët thanë, filloi mudridh prej madhërimit, prej qefit, dëshirës, kënaqësisë që mbi të shkeli koma e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo si mësim për neve, nëse një gjë e ngurtë,
Nëse një gjë e ngos si kodra, Allahu Azza wa Jall i dha ndjenja dhe e shprehi kënaqësinë e saj kodra, e shprehi kënaqësinë pse shkeli këmba e pejgamberit në të, atëherë si mbetet për neve? A nuk duhet edhe ne të jemi të kënaqshëm? A nuk duhet të gëzohemi kur neve na vinë fjalët e pejgamberit, na vinë mu në shtëpinë tonë, mu në praherin tonë, në libra që janë përkthyme edhe në gjuhën tonë, vinë e lexojnë fjalët e çati njeriu që kodra është gëzu kur ka shkel këmba e tij atë. E kur shkeli tha Enesi, atëherë pejgamberi alayhi salatu wasallam edhe më tregu njerëzimin se nuk ishte dridhje çfarë ju po mendoni. Tha Enesi edhe i tha pejgamberi uthbut Uhud, fama alayka illa nabiyyun aw siddiqun aw shahidan. Tha oj kodra e Uhudit, e preki me këmbë pejgamberi alayhi salatu wasalam, i mshoj me një mshurje të lehtë me këmbën e saj, edhe i tha me këmbën e tij të ndryshme dhe të mirë, e të begatshme, edhe i tha oj kodra e Uhudit, nalu qesohu, se mbi ty nuk ka vetëm se një pejgamber, një i sinqert dhe dy dëshmor, dy shahida. Edhe u qesu kodra. Një pejgamber, a i flet për veten e tij, i tregoi kodra dhe kodra e mori vesh. E shprehi kënaqësinë që shkeli këmbë e tij mbi të, e u qesu kodra e Uhudit, sepse ta mbi ty është një pejgamber, ishte Muhamedi është një i sinqerti, ishte Abu Bekri, dhe janë dy shahida, Omeri dhe Osmani radhiyallahu anhu. Kjo mrekullia e parë, se kjo është tash hutbeja e 10 që flas për mrekullitë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E pastaj nga që kjo e drejni se si e kuptoj, edhe si e kuptoj kërkesën e pejgamberit edhe kodra që ndalu, ndërsa njerëzit e sodit se kuptojnë, plot njerëz të sodit se kuptojnë urdhrin dhe kërkesën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur pejgamberit ka thënë bëje këtë, njerëzit ne nuk e bëjmë. Kur pejgamberi ka thënë largohu prej kësaj, ne nuk largohemi, ndërsa kodra si kodër, kur i tha heshtoj kodër, ajo heshti. Mrekullia e parë, mrekullia e dytë, ne po themi se kodra e shprehi dëshirën dhe dashurinë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Vetë na tha pejgamberi në hadithin që e sjell Buhariu dhe Muslimi, që tha pejgamberi sa Uhudi, kjo kodra e Uhudit tha yuhibbuna wa nuhibbuh. Kjo kodra e Uhudit edhe na don neve, po edhe na e dojmë atë. Prandaj edhe e shprehi dashurinë, ndërsa jo veç kaq, pa mrekullia tjetër ishte se tha dy shahida. Ishte Abu Bekri i sinqerti në rregull, po dy shahida, Omeri dhe Osmani, po ata nuk ishin rënë shahida, po ata ishin gjallë. Po kjo mrekullia e dytë në këtë hadith që tregon se i ja bëri me shenjë pejgamberi alayhi salatu më të qartë Omerit dhe Osmanit, në transmetimin tjetër edhe Aliut, se ju keni me ra shahida, ju keni me ra dëshmor. Kush ja tregoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a e diti vetë pejgamberi? Pa shpallje nga ana e Zotit? Jo, por Allahu ja tregoi se këta kanë me ra shahida. Prandaj edhe Omeri, edhe Osmani, edhe Aliu, këta veç që kanë ditë gjatë tani jetës së tyre se kanë me ra shahida, kanë me ra dëshmor. Edhe kështu ndodhi, kjo mrekullia tjetër, kur erdhi Omeri radhiyallahu anhu, erdhi në pushtet, i udhëheqi muslimanët për 10 vite e disa muaj me radhë, atëherë edhe pse ai e dinte se ka me ra dëshmor. E dinte që ka me ra dëshmor dhe bilje bajke do on, o Zot, banëm që të bi dëshmor mund me dine. Pa o bo fesadi madh. Edhe, përndaj edhe Omeri quhet dëshmori i namazit. Kur erdhi Omeri radhiyallahu anhu, pas 10 viteve në sundim, erdhi në namaz dhe i rënditi njerëzit. Rëndituni, se pejgamberi me ka pas zakon, para se mja nis namazit i rëndit të mirë safat, sa që rastis ke shkejt e mrapa edhe ja shty ke krat shokve të vetë, drejtoj e safin, për mi drejtu safat, se safat e tonë, tha pejgamberi ju një të veçantë, se ngjasojnë me safat e melekve, dhe Omeri, pasi që ja nisi namazit, erdhi Ebu Lu'lu'l Megjusiju, ai i Megjusëve, ai i pa besi, ai i pa feje, erdhi dhe e therri me thikën e tij të helmuar, e theri Omerin radhiyallahu anhu. Edhe Omeri tha, siç duket, me kafshoj ose me theri gjeli. Ndërsa kështu vdes Omeri radhiyallahu anhu. Ndërsa ata shiat të cilët
e dojnë dhe janë knaq pse Omeri vdiq, sepse Omeri ishte ai që e prishi perandorin perse dhe romake, e këta me gjusit janë prej asoj perandorie, ndërsa këta thojnë, shijat e sodit, që a thojnë, prej doovat e tyne që një kam dëgju të shën, o Zoti i madh, ngjallëm me Ebu Lu'lun me gjusijën, me dhrastisin e Omerit. Me dhrastisin e ngjallëm me to. Unë për vetë isha amin, o Zot ngjalli me to. Se na njofmi Ebu Lu'lun me gjusijën, nuk e pret vetëm se zjarmi i xhenemit. Ndërsa e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke që ngjall Omeri tregoi se ky ka me ra shahid. Prandaj edhe Omeri quhet shahidi i namazit. Po Othmani ishte shahidi i Kur'anit. E tubun i u rrethun mas një 12 vite udhëheqjet Othmanit. E rrethuan shtëpinë e Othmanit dhe i thanë ti mos del as prej shtëpisë, se vishimi duke e pritur çastin me të ekzekutu dhe me të mbyt. Edhe ai thëke, more keni frikë Zotin, si dëni me mbyt një njeri që pejgamberi ja ka thonë kështu dhe kështu ka bën dhe kështu ka bën, ka ti heshtri që ato edhe pak. E rrethekun grupi i rebeluar që quhen Khawarij. Ata e rrethekuan shtëpinë e Othmanit radhiyallahu anhu. Edhe Khawarij këta, që vazhdimisht kanë qenë fesat gjinë tokë, edhe sa herë thet një bri i tyre del një tjetër, thonë drejtën edhe në kohën tonë ka celulat e tyre, vetëm se janë më të modernizuar. Ndërsa Othmanin i hynën shtëpinë e tij, e mbytën Othmanin ai rrike duke s'do kemi kthy dorën, s'do kemi u kthy dorë, vetëm se rrike duke lezu Kur'an dhe pikat e para të gjakit të tij ran tek fjala e Allahut, fesayekfikehumullah wa huwa as-sami'ul alim. Allahu ka më të mjaftu ty kundër tyre, e Allahu është ai që din edhe që shehmien ngjarën se si po shkon. Edhe vërtet musha ata që kanë hy me dhra Othmanin, që të gjithë kanë vdekën më të keqe që nifet. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a e po ngjarjen pejgamberi alayhis salam që tha se ky do të jetë shahid? Nuk e po ngjarjen, po kjo tregon për një prej mrekullive tjera të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe Ali radhiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Muljim, një kharixhi tjetër, një rebelues tjetër, e që dietarët për këta rebeluesit thanë janë fot këqi, njerëzit më të këqit tokës, por disa bile thanë s'janë fe heq. Edhe Abdurrahman ibn Muljim, një prej tyre, ju drejtu Aliut radhiyallahu anhu edhe e mbyti. Kjo pro tregon një prej mrekullive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ajo që tregoi se edhe kodra u hesh, edhe kodra u dredh prej shefit që shkeli këmba e tij, edhe kodra e ndëgjoi urdhrin e pejgamberit dhe atu për atu tregoi pejgamberi se kanë marrë shahid Omeri. Edhe Osmanin në rivajetin tjetër, edhe Aliu radhiyallahu anhu, jo veç kaq, edhe një mrekulli bles po e bin ngjarjen kur ishin në betejën në betejën e Hudejbijës, që i thonë betejë e Hudejbijës, një prej luftave, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një ngjarje që ka sjellë edhe Buhariu, edhe vendet e tjera, edhe numri sahabëve që kanë prunë i madh, po e bivit Xhabirit, kur thotë se ishmi në një rrugis, në rrugës për në betej, duke u kthy prej asoj betejës, ishmi në një rrugis, na u harxhu uji krejt. Thot Xhabiri kë, na u harxhu uji, edhe veç një kufe e vogël, kufe të marrun me prej lëkurës, e vogël sadil nëse i thonë, edhe veç çka ishte që e kishte tek pejgamberi alayhis salam. Kur pejgamberi e nxjerri për me marr abdes, tha ju të bun shok të pejgamberit, ju të bun rrethit. Pejgamberi tha çka ka? Tha nuk ka asgjë, vetëm se ne s'kemi ujë për të marrur abdes, dhe s'kemi as për me pi, na u ka harxhu uji krejt. A di çka bëri pejgamberi alayhis salam? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tregon Xhabiri, e vendosi dorën e tij të ndritshme, e vendosi në atë sadillën e vogël, në atë enën e vogël, edhe ja filloi me rrjedh ujin mes gishtrinjave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Rrjedhi aq shumë sa që krejt ushtria petën uj, krejt ushtria, morën abdes dhe su mangësu asgjë prej asoj cadilës, asoj enës së vogël. Sa që i thanë Xhabiri këtij shokët pejgamberit, i thanë, e soveta ishin, valla tha, edhe po t'ishin 100.000, pa të me mjaftu, po na e ka një 15.000. 15.000 ushtar, për një cadilës të vogël që ishte tek pejgamberi, prej që asoj cadilën, petën krejt ujë, morën abdes dhe i mbeti përsëri nuk u harxhu asgjë. Kjo tregon prej mrekullive të këtij njeriu, prej mrekullive që Allahu ja dërgoi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam
për të na shtu besimin neve, se vërtet atë njeri që na besojmë, e ndjekmi dhe jemi krenar që e ndjekmi atë, dhe përpiqemi në maksimum me ndjek. Zotin na falë nëse na i vend atë nuk e ndjekmi, jemi krenar. Sikur që janë të tjerët krenar që ndjekin çëshit njeriu të pa feje, ne jemi krenar më të mirë në njerëzimit, që ndjekmi edhe përpiqemi ta pasojmë këtë rësul, këtë të dërguar të Allahut, e na lusmi Allahun Azza wa Jall që këtë njeri ta takojmë atje tek haudi i tij, tek kroni i tij. E lusmi Allahun Azza wa Jall që ky njeri mos na pengon me shku tek haudi kroni i tij. E lusmi Allahun të jemi pranë tij kur të hapen portat e xhenetit, që ky është i pari. E lusmi Allahun Azza wa Jall me këtë njeri atje në xhenet të him, e të bashkohemi, e atje llaf me të bëjmë dhe të kënaqemi. Allahu inshallah me të atje na bashkan. Lusmi Allahun Azza wa Jall të na falë të mëshiron. Lusmi Allahun Azza wa Jall muslimanët ku do në botë janë, Allahu të ndihmon. Walhamdulillahi rabbil alamin.